Ju përshëndes sërish nderuar shikues, nisim së bashku edicionin e zgjeruar të lajmeve me titujt kryesor. Ish presidenti Bujar Nishani përcillet me ceremoni shtetërore në banesën e fundit, personalitetet e larta nga Shqipëria e Kosova bëjnë homazhe në nder të tij. Zoti Nishani do të prehet në varrezat e Sharrës. Koha për ndryshim si në 91-shin. Me këto fjalë ish ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës kërkoi që politika e vjetër në Shqipëri të japë rrugën brezit të ri. Paga e pensionet të ulta, çmimet pa përballueshme, rritet ndjeshëm numri i qytetarëve që blejnë ushqimet me lista. Tregtarët thonë se borxhet janë shumë të larta dhe nuk kanë shpresë se do t'u kthejnë. Lidhen dhe grabiten një çift bashkëshortësh në Vermosh. Autorët bëjnë aksident në ikje, vjedhin një makinë dhe hynë në këmbë në mal të zi. Shpërthime tritol në banesën e efektivit në Shkodër, e gjithë familja ishte brenda, në policia i dëshmoi se nuk ka konflikte me askënd. Përkeqësohen në raportet Turqi-Greqi, presidenti turk paralajmëroi ndalim të bisedimeve pasi sipas tij Mitsotakis loboi në SBA që të mos shiten avionët ushtarak turq F-16. 100 ditë nga pushtimi i Ukrainës, rusët po marrin qytetin kyç. Zelenski çdo ditë po humbasim 60 deri 100 ushtar. Sulm me thik në një spital në SBA, 4 viktima dhe disa të plagosur, i vrarë ka mbetur edhe autori i sulmit, nuk dihen shkaqet. Amber Heard shpifi për aktorin. Ky ishte përfundimi i gjykatës amerikane që vendos Johnny Depp fitues të gjyqit ndaj ish bashkëshortes. Gjykata i jep $15 milion dëmshpërblim. Ish presidenti Bujar Nishani jepet lam të mira e fundit në varrezat e Sharrës përmes një ceremonie shtetërore, ndërsa për 2 orë me radhë në ambientet e presidencës u zhvilluan homazhet zyrtare ku morën pjesë personalitetet të ndryshme, politikan, ish drejtues shteti, funksionar dhe ish funksionar shtetëror, ambasador, qytetar të thjeshtë. Nderime për Nishanin zhvilloi presidenti Meta, ish presidentët Mejdani, Mojsiu e Topi, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani dhe ish presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu, ish presidenti i Malit të Zi, kryetarja e kuvendit Lindita Nikolaj, kryetarja e kuvendit Topalli, kryetari i Partisë Demokratike Berisha, ministra, ish ministra, kryetari i grupit parlamentar socialist Taulant Balla, ai grupit parlamentar të Partisë Demokratike Enkeleda Libeaj, kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi, kryetari i BD-s në Maqedonia Ahmeti, ambasadorja amerikane Yuri Kim dhe shumë funksionarë të tjerë. Ndërkohë, sot Shqipëria është në ditëzie kombëtare në nderim të ish presidentit Bujar Nishani, i cili u nda nga jeta të shtunë në një spital në Gjermani, ku ai u shtrua për shkak të komplikacioneve post-Covid në mushkëri. Në fund të homazheve, fjalën e lam të mirës e mbajti presidenti i Republikës Ilir Meta. I ardhur në politik nga forcat e armatosura, presidenti Nishani solli virtytet më të mira të ushtarakëve tanë në jetën politike dhe institucionale të vendit. Ai mishëroi integritetin, ndjenjen e lartë të detyrës dhe patriotizmin. Bujar Nishani e shihte politikën si artin e sëmundshmes dhe besonte se ajo ishte instrumenti më efektiv për të sjellë ndryshime pozitive. Bujar Nishani besonte te demokracia dhe shteti ligjor dhe këtë bindje e dëshmoi më së miri edhe në drejtimin e ministrive shumë të rëndësishme si rendi dhe drejtësia. Presidentit Nishani i peshonte fjala. I njohur për maturinë dhe vetëpërmbajtjen, ai çmoi për thjeshtësinë dhe për ulësinë në komunikimin publik e njerëzor, tipare që i mbetën të pandryshueshme gjatë gjithë jetës. Ai do të mbahet mend për qetësinë, forcën e argumentit dhe besnikrinë ndaj parimeve dhe vlerave të cilat i besonte. Si kryetar i shtetit, Bujar Nishani punoi me përkushtim të rrallë në mbrojtje të kushtetutës. Ai ishte i vendosur dhe angazhuar për ndërtimin e shtetit të së drejtës dhe për garantimin e të drejtave dhe lirive themelore të qytetarëve tanë. Ai punoi për të forcuar frymën e tolerancës dhe të bashkëjetesës fetare në vend dhe në çdo rast ju përkushtua interesit të Shqipërisë dhe kombit tonë. Bujar Nishani besoi deri në fund te demokracia, e mira publike dhe sidomos interesi kombëtar.
Ngushëllime për humbjen e presidentit Bujar Nishani shprehen dy ish-presidentët e Republikës, Alfred Mojsiu dhe Bamir Topi. Ish-presidenti i Kosovës, Fatmir Sediu dhe kryetari i grupit parlamentar demokrat Enkelej Dali Beaj dhe kreu i grupit parlamentar socialist Tauland Balla. Model që ka qenë një president i mirë, njëri i përkushtuar për të zyrës, njëri që ka luftuar për të zbatuar kushtetutën, dhe e keq për të humbjet parakoshme. Dhe njeriu që ka kontribuar për vendin tonë. E trishtuar për më tepër kur largohet në një moshë kaq të re, duke lënë një hidhërim të fortë familjes, por edhe miqve të tij. Sigurisht se gjitha ajo vepër e tij do të mbahet mend për të mirë dhe do të mbahet mend për situatat e jashtëzakonshme që ai ka ditë ti ka përcej, flas edhe për sfidat që ka pas vendi, ti ka përcej në mënyrë më të mirë të mundshme. Ikja një copse historie e gjithë secilit nga ata të cilët e ka njohur, ka bashkëpunuar me të, për një koleg, për një mik. E veç kësaj edhe ikja një copse historie të rrugës politike të një burri turp, një burri të qetë, një burri që nëshonte vetëm sinjale paqeje dhe mirësie. Do ruaj gjithmonë respektin për Bujar Nishanin, kundërshtar, po natyrshëm edhe një personalitet, do ta quaja unë, i respektuar që erdhi nga fusha ushtarake, por që diti të tregoj disa herë me radhë respektin ndaj kushtetutës dhe institucioneve të vendit. Ish ambasadori i parë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin ton pas rënies komunizmit, William Ryerson, deklaroi se në Shqipëri ka ardhur koha që brezi i vjetër i politikës të hap rrugën dhe t'u lërë drejtimin të rinjve. Ai bëri komentet me rastin e 31 vjetorit të vizitës James Baker në Tiranë. Ish ambasadori i parë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin ton pas rënies së komunizmit, William Ryerson, deklaron se në Shqipëri ka ardhur koha për ndryshim siç ka ndodhur në vitin 1991 kur u rrëzua përfundimisht komunizmi. Me rastin e 31 vjetorit të vizitës së sekretarit Baker në Tiranë, ish ambasadori amerikan Ryerson ka publikuar një mesazh në gazetën shqiptare amerikane Iliria. Pas 31 vjetësh është e qartë se një brez i ri shqiptarësh është gati dhe i jetur për të shkruar kapitullin e ri të historisë të Shqipërisë. Më jep zemër që këta të rinj kuptojnë se Washingtoni mbështet fuqimisht përparimin drejt promovimit të drejtave, por edhe të përgjegjësive që priten nga vendet anëtare të NATO-s dhe BE-s, forcimin e pushtetit të ligjit dhe eliminimin e korrupsionit. Koha ka ardhur përsëri për ndryshim, ashtu si ishi me ndryshimбërësit e vitit 1991. Unë dhe miqtë e tjerë amerikanë të Shqipërisë jemi tani me këtë brez ndryshimбërësish. Ryerson kërkon po ashtu që brezi i vjetër t'i hap rrugë brezit të ri të udhëheqësve. Ka ardhur koha që brezi i vjetër t'ia hap rrugën një brezi të ri udhëheqësish për ta çliruar Shqipërinë nga fantazmat e tmerrshme të kaluarës dhe për ta çuar vendin drejt të ardhmes. William Ryerson shërbeu si ambasador i parë i jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Shteteve të Bashkuara në Shqipëri nga viti 1991 deri në 1994, pasi marrëdhëniet diplomatike mes SBA-s dhe vendit ton u rivendosën pas rënies së regjimit komunist. Varfëria e tejskajshme, pagat dhe pensionet e ulta, mungesa e ndihmës ekonomike nga shteti dhe çmimet tepër të larta detyrojnë shumë shqiptar të marrin ushqime me listë. Në qytetet të ndryshme në fshatra, listat e borxheve nëpër dyqane janë shumë të gjata. Borxhet kapin shifra të larta, ndërsa tregtarët janë të ndërgjegjshëm se ato edhe mund të mos shlyen. Le të ndjekim vëzhgimin e bërë nga News24 në shumë zona të vendit. Shpresim a mundem sa të me i marë, pa lek, më shkruaj emrin aty dhe sa të marë pensionin t'i bitë. Ky dialog është i përditshëm mes shpresimit, shitësit të dyqanit të fshatit në Golem të Shkodrës dhe 73 vjeçares Sema Baculi. Janë të shpeshta rastet kur pensionisja nuk ka mundësi që të paguajë ushqimet e përditshme dhe drejtohet për te dyqani i fshatit me shpresën se edhe kësaj here do të marrë borxh
që t'i shlyej sapo të shes qumshin e baktive me të cilat jeton. Po, vështirë është për zotin. I thojnë 4.000 lekë shishe vaj. Merr shpesh me borxhe edhe ti? Po, marr. Pse ku me i marr? Unë jetoj me i bakti. Pensioniste vetën. Pensionin e kam 130.000 lekë. E që është? Jeta s'këtër. Lista e borxheve është e gjatë në dyqanin e fshatit Golem, mes të cilave edhe shumë të mëdha ndër vite. Papunësia, varfëria, çmimet e larta, pagat e pensionet e ulta shtojnë listat e gjata me borxhe në fletoret e dyqaneve. Të rinjt kanë zgjedhur të largohen, ndërsa ata që kanë mbetur në fshat mbijetojnë në kushte tepër të vështira ekonomike. Si ka njerëz gjysha janë pa punë, tonë të rritë janë të ikë. Nuk ka asnjë të ardhmë, asnjë perspektivë për të rritë. Marrin me borxhe këto ke lista? Borxhe ka listë sa dysh. Sheh këto. Sheh faqja tjetër. Sa bëhet borxhin muj patash? Muj pa ka shumë të 300.000 lekë. Pa çdo muj. Kam edhe me 600.000 lekë në atë listë. Pa, e di se tash 5-6 vjet, 10 vjet. Nuk i sjelli. Ja, s'ka me sjellaj. Arritja e çmimeve po detyron qytetarët të zvoglojnë shpenzimet edhe për ushqimet e domosdoshme. Bësh, do të him se na do të ham. Çmimet janë shumë shtrejta. Me 80.000 lekë pension, a mund të kalojo? Me borxhe se skalohet pa borxhe. Kush napin, edhe snapin, se thot s'ka ku me marrë me paguar. E shtirë bëllbësa. Unë sot bile ku marrë dhe i kompleta, se si kum pa, mes në tash 2-3 javë. E shkruj me emnat aty. E marrin me borxhe, po shkruj me emnin aty. Si kështu një të ardhën s'ka na kush na animon jo, me vështirësi bëllësh jena. Të vetëdijshëm që shumë prej borxhlinjve do mbeten të tillë, tregtarët thonë se keqardhja i detyron të japin shpesh borxhe. Zona e ish-Konetës në Durrës po shpopullohet çdo ditë më shumë nga të rinjt të cilët të detyruar nga varfëria, po i drejtohen emigracionit dhe dyqanet, është vendi ku ajo reflektohet me shpejtësi. Edhe nina vjen zor, kur vinë njerëzit, po ç'a të bëjmë? Pa lek u kemi dhënë edhe ka nikja shtetit dhe si marrim më ato lek. Shtetit i paguajmë taksa. Ja, paguajtëm bashkinë, paguajtëm gjithçka. Shteti e vën gjobën vet, kurse ne kujt ja vëmë gjobën, ku di unë se ku është shteti, se shohim askund. Çmimet rritën për ditë, njerëzit po ikin, fukara llikun kulmit. Me rroga të ulta, të papunë apo vetëm me përkraje sociale edhe në Fier, shumë banorë gjejnë si të vetmen zgjidhje marrjen e ushqimeve pa para në dyqanet e lagjeve, duke shënuar emrin në listën e borxheve. Tërë halezhinjët që s'kan të ardhurat të tjera nga jashtë ose kështu me listë marrin. Marrin ushqime, gjërat kryesore që janë të përdorshme për ditë. Kemi dhënë deri në 870, ka akoma që vazhdojnë të kenë, marrin pensionin, lanë 30-40.000 lekë nga pensioni dhe kur t'i laj tjerat. Vinë marrin njerëz shumë, janë shumë nevojtar, shumë fukarinj. Dhe unë i ndihmoj, se janë pensionist, nuk kanë pensione, janë shumë pa punë. Ato s'ka ku të vejnë, më thonë marrë ushqimet. Kush me sheqerin, orizin, vaj, makarona, bukë, nuk kam lekë ato, ç'a të bëjura. Një i më tha një televizorin. Lista e borxheve është e gjatë edhe në dyqanin e lagjes 5 Maj në Elbasan. Banorët blejnë kryesisht ushqimet e përditshme dhe përpiqen të shlyejnë her pas here borxhet, por që shpejt rriten sërish me çmimet e larta. Populli s'ka me listë, shkruajnë, dyqani se ecën, çmimet shumë të larta ato kohët e fundit, shumë. 1 kile vaj ka vajt 4.000 lekë me shumit. Se ku do vej ky popull, gjithë rinia ikën. Ngelen vetëm pleqe plaka, shteti punon për vete. Për popullin e ka çu në fund më. Do haj populli, ku do haj? Dhënia e ushqimeve me lista është i njohur për shumë tregtar në vend, kryesisht të lagjeve periferike, zonave të vogla e atyre rurale. Shumë prej tyre me frikën e tatimeve refuzojnë të flasin para kamerave, por jashtë tyre tregojnë se lista që ka në përdyqane nga blerës me pamundësi ekonomike janë të gjata dhe qëndrojnë në raftet e sirtarëve në pritje të shlyerjes nga qytetarët e varfër. Një çift të bashkëshortësh në Vermosh të Malësisë së Madhe rampre grabitjes dhe dhunës barbare nga 2 persona të maskuar. Çifti u torturua dhe u lidh për gati 1 orë gjysmë dhe nga banesa e tyre u grabitën gjithçka me vlerë që ata kishin siguruar. Paratë që ruanin prej fëmijëve, sende me vlerë, si dhe një automjet. Ndërkohë, 58 vjeçarja e dhunuar ka treguar tmerrin e përjetuar për më shumë se 1 orë gjysmë.
Kena kanë shtëpi me burrin. Kena nejt deri një të full me fëmijët tonë. Unë shkua me fjetë pak për para, i nejti edhe pak. Nisa hoti, diqa 5 minuta. So i erdi me roj, kekën pak e në hajdutnit mas gjamit aty. Krisi diqka u bona u muqua, kon hime automatik në dur, edhe me 2 leva, 2 vetë. Në kanë thonë mos luni, vetë jam qua jam mënua me levize, me dalë jashtë, mos mu dërzua, mu lidhë, burin e kanë lidhë finjë. Edhe s'mujti mati i të rej, nërso unë u mënua me qenrua deri që më dhomitën krejtë. Sa persone ishe? 2 vetë. Ishe me maska në Me maska, me doreza. Qa ju thonë në? Paret nuk kena. Paret u tha burri aty janë që kam shit i mzat. Do pare që i kishim. Duhem edhe tjera, s'ka tjera. Ma në fund i morë me qka pat me se në arit. Vëllëzyk, në rohen, në masakrun, në lidhen. Në goditën kres me levë, trupit ku mujten. Në lallë lidhën, në morën edhe qilësat e makinë, se morën edhe makinën, që në kanë qua fëmija prej Amerikët. Dialekt ishin zonës, apo si du duke? Arritet dalosh diçka? Nuk arrita me dalu gjo, njoft nuk i kam, në dialekt tonë komplet. Pra me nënë se janë zonës? Jo, nuk menoj që janë zonës, po dialektin tash, me i fjallë, si na, liqën gjeshka, nuk kam arrit asgjë me kuptuan ta, se so tentuva i hoqa i fije maskën, ka godit me leu kresë dhe më ka trumullua, nuk kam mujt me pasë kushke. Fa keni pas jo para gjëra tjera me vlerë në shtëpi? Keni pas jo para trumën në shtëpi që nuk keni pas? Kena pas gjonat rujtuna se kena shi 2 makinat e fëmive, i kena pas paret. Ne i kanë qua fëmija dëllat për atje i kena rujt. Kena marë pare që ka pas burri në bankë të pensionit. Tash 3-4 vjetë. Për me ba do punime. Kena shit djath, kena shit mazë, kena shit raki. Nuk e thëmë shumën, ashtë. A në rri që ti marrin para? Të gjitha paret, gjitha sinët e jarit, gjitha telefonat, gjithshka. Po bashorti, si është gjendja tishtë në sërë? Nuk di që me thonë, i vroma, por jo ka që lënduam sa unë mënoa me. Përko, shpinë, bujtinë ku keni qëndru, ka kamera që mund t'i ketë filmuar? Jo, nuk janë përfunua. I kena panisme, po nuk janë përfunua me kamerat. Ishit vetëm shpi? Vetëm. Kur ju kanë gjetë, do më hanë të lidhën ashtu? Kur ju kanë një mu? Aty s'na ka gjithë kërkush, po kanë dalë vetë lidhën kam që duarsh, edhe lidhën edhe kryet për kame për duar. Edhe kam shkuar shtu tu zvarit, edhe kam shkuar deri në kuzhinë, që i kam gjithë i thik, i kam zgjidhë kam burit, se vetit nuk arrita se kishë shumë tela. Atëra i ka shkuar të kojshia, i ka marrë kojshin, po në ardha të kojshis. Sa orë për afërsisht? Një orë gjysë në 72. Në lanë të lidhën, në më dhe në menë, në morën që ka patme. Kur ka ndalë për derë, të ka thënë burin atë zgjidhni, ta shimurët që atë ishtit me marrë që shpame. Njani ka thënë, je kjo nuk gjatë shumë, se kena anë momentet funit për mua, a i sa i zoti me lujtë venit.
Sulme tritol ndaj banesës së efektivit të policisë në Shkodër, Pëllumb Vukaj nga shpërthimi fatmirësisht nuk ka të lënduar, por dëme të mëdha në banesën dhe automjetin e 49 vjeçarit. Efektivi ka deklaruar se nuk ka konflikte me kënd, ndërsa policia po heton për shkak të detyrës që ka mbajtur Vukaj në 27 vite në policinë e shtetit. Shkodra është rënditur sërish nga një shpërthim tritoli ndaj uniformave blu. Ngjarja ndodhi në orët e para të mëngjesit në banesën e efektivit të policisë Pëllumb Vukaj në fshatin Hotiri, teksa e gjithë familja ndodhej brenda. Fatmirësisht nga shpërthimi i fuqishëm i tritolit nuk ka të lënduar në njerëz, por janë shkaktuar dëme të mëdha të banesës së 49 vjeçarit dhe automjetit të tij, i cili ishte parkuar në obor. Efektivi Pëllumb Vukaj ka dyshime se vendosja e tritolit mund të jetë për shkak të detyrës, pistë kryesore ku po heton dhe policia, por nuk ka dhënë detaje të tjera mbi autorët, pasi sipas tij nuk ka patur konflikte apo kërcënime të drejtpërdrejta. Pëllumb Vukaj punon prej 27 vitesh në policinë e shtetit dhe është një emër i njohur në radhët e policisë së Shkodrës, pasi ka qenë efektiv krimesh, ku ka marrë pjesë edhe në aksionet e drogës apo në hetimet e çështjeve të rënda kriminale. Kujtojmë se 2 javë më parë një tjetër sasi tritoli i është vendosur një biznesi në qytetin verior të Shkodrës në pronësi të punonjësit të policisë në 3 krasa. Do shkojmë live në New York tani me zotin Rama, kryeministrin e vendit, i cili merr çmimin e leadershipit global. I'm very, very thankful, but I'm also very sorry to repeat something I've said many times, how embarrassed I am. And don't take me wrong, it's an honor, a great honor, and it's of course a great pleasure to be here tonight. But still, I can't make peace with the fact that what should have been the norm is an exception. And I have to tell you, as far as we are here behind closed doors, and nobody will hear this, that what I felt in front of so much reluctance and so many refusals coming from so far richer countries to open the doors for the Afghans has only one name: shame. And so many people ask me why Albania would do this, why I would take this decision. And maybe there are people also in this room that wonder why, how comes that one of the poorest countries in Europe became the first country to open the doors to people that were struggling between life and death. And the answer to this question is in our history, a history that is a history of hospitality, a history of respect towards people in need, a history that is embodied in our first constitution, the canon of the Albanians, where is written that the house of the Albanians belonged to God
and the guest. But the guest, meaning not simply the one you invite, but the one that knocks at your door because has a need. And based on this canon, the knock at the door is the will of God, and you have to open the door. And whoever is behind the door has to be sheltered, has to be taken care of, has to be protected. And maybe in this belongs also the reason why Albania was the only country in Europe to have more Jews after the war than before the war. A country where no single Jew, no one, was delivered to the Nazis. And in such tragic times when Jews were leaving from their homes everywhere in Europe, Albania became the place where Jews were coming, not living, coming to be protected. And there is a story among many that I want to share with you about the 4 religious leaders of our country, which is very often told to be a Muslim country. But no, we are a country where Muslims and Christians live together in full respect of each other. And the 4 leaders that were invited in Berlin by the guy who was on the head of the final solution operation were representing the 4 communities, religious communities of Albania: the Catholic Christians, the Orthodox Christians, the Sunni Muslims, and the Bektashi Albanian Muslims. And they were asked to sign an agreement with the Third Reich with 2 points: to allow the Nazi regime to have access on the Albanian gold, which was at that time in the Bank of Rome, and to cooperate with the Nazi regime in catching the Jews. They signed the gold, they didn't sign the Jews. And so it went on, the story, to continue with us being refugees, leaving our country, escaping not a fundamentalist religious regime like the Taliban's, but an atheist regime which dared to put in our constitution that the Republic of Albania is an atheist republic, where religions were completely banned, where life was a hell, and the country was North Korea of Europe at that time. So we left the country to find refuge elsewhere 30 years ago. And when the Afghans had to leave the country to find refuge and escape death, how could we possibly say no? How could we possibly not open the door? And how could we possibly ask about the color of their skin, the religion they believe in, or how far or near they were from Albania? No, we couldn't. We simply said yes. As far as we have a home, our home is also the home of whomever is in need, and we are there, we'll always be there, not by words but by deeds.
So we did it to honor our tradition. We did it to honor our own personal story as refugees. But we did also it to honor our children and the children of our children. Because at the end, the most valuable treasury we have and we owe to our children is our memory. And I very much hope that Albania one day will be a rich country, but I'll always pray that we will not rank among richer countries that have lost their memory. We should keep our memory. And thanks God there are so many people in this country, good-willing people, that stand for what is so valuable and for what can never be left aside in the name of any election, in the name of any power, in the name of any vested interest, which is humanity. And I'm very proud and I'm very honored and I'm very humbled to be among you today and to have been able to put myself and my country aside of you and of so many people that have honored the United States of America and that honor by deeds, not by words, what the United States of America represents for everyone. The people that, as Nazarene told us, are 3 times more ready and eager to open the door to refugees than the United States government. At the end, I want to tell you that I'm here because Albania will be the country that will have the presidency of the Security Council of the United Nations. It's for the first time in our history that we are sitting in that council, and we would be very proud and very grateful if Sesame, together with welcome US, will answer positively to our invitation that on the 6th of June they come to the Security Council and they brief the Security Council and the world about the kids of Ukraine and the kids of all these people, these families all over the world that are suffering so much by leaving their home, by being displaced. Sherry said they are 100 million. They are too many. What we did saved few thousands. But I want to conclude by honoring a great Albanian, Mother Teresa of Calcutta, Saint Teresa of Albania, who told us, instead of cursing the darkness, light a candle. We lit our candle and will continue to do so. And thank you very, very much for what I want to be very modest. Is not my strength, modesty, but I want to be very modest because it's true. It was not about me. I was just happened to be the Prime Minister. It's about the Albanian people who were totally behind the decision. And when they asked about how they felt about this decision, they were much more than the majority that supports the government to say, oh yes, we have been there, we know how it feels like, and we are honored to open the door to them who today are the Albanians of 30 years ago. Thank you.
Thank you, Prime Minister, for those powerful and moving words. Ndoqën fjalën e kryeministrit Rama pas marrjes së këtij çmimi prestigjioz në New York, do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak. Më 4 qershor në Slovaki starton kampionati evropian i minifutbollit Euro 2022 dhe Shqipëria bën pjesë në grupin B së bashku me Rumaninë, Spanjën dhe Azerbajxhanin. Trajneri i ekipit përfaqësues theksoi se kuqezint janë gati të vetëdijshëm, gjithashtu se i pret një rrugë e lehtë pasi shorti i vendosi në grupin më të vështirë të mundshëm. Minifutbolli shqiptar ka pësuar një rritje të pabesueshme në vitet e fundit. Nga 12 ekipa fillimisht, sot numëron mbi 150. Një shtrirje në shkallë të gjerë që rrit nivelin e lojtarëve të përzgjedhur për të përfaqësuar kuqezin në arenën europiane. Pas më shumë se 2 muajsh seleksionim, testeve miqësore dhe grumbullimeve të vazhdueshme, kombëtarja shqiptare e minifutbollit është gati për kampionatin europian, i cili zhvillohet në Slovaki nga data 4 deri më 11 qershor. Irtan Sejko, trajneri i përfaqësuesës së minifutbollit, shpreh i bindur se grupi është gati për këtë eveniment të rëndësishëm. Përgatitjet deri tani po shkojnë sipas pritshmërive që ne kemi vendosur. Besoj që kemi përzgjedhur lojtarët më të mirë për të marrë pjesë në kompeticionin evropian. 24 ekipe të ndara në 6 grupe me nga 4 skuadra do të luftojnë për trofeun e madh. Shqipëria bën pjesë në grupin B së bashku me Spanjën, Rumaninë dhe Azerbajxhanin. Grupi më i vështirë i mundshëm, pasi kanë përballë edhe 6 herë fituesit e europianit, Rumaninë. Kampioni i këtij kompeticioni do dalë nga ky grup. Shpresoj që ne të shkojmë sa më afër drejt finales, por është grupi më i fortë që mund të na qëllonte. Shqipëria luan sfidën e parë kundër furive të kuqe Spanjës më 4 qershor, një ndeshje që trajneri Sejko shpreson të dalë me rezultat pozitiv, pasi do të jepte një bonus për të kaluar më tej. Nëse fitojmë me Spanjën, shanset janë për ta kaluar grupin, pasi do dalin dhe 4 tretat më të mira të grupeve. Pas Spanjës, Shqipëria luan kundër Rumanisë më 6 qershor, ndërsa në sfidën e fundit në fazën e grupeve përballen me Azerbajxhanin më 7 qershor. Publicitet kthejmë pas pak dhe do të kemë si shtash një komunikim të drejt për drejt me ministren e mjedisit zonjën Mirela Kumbaro.